shpeshherë më kanë ndodhur kur kam marrë ditarën në burgun e Nishit, Lipianit e Dobravës ato, ndodh që shpesh leta bar mos na pandon të ngjyrën e celulozit. Edhe shpesh tham, si është mundur të ndodhin këto barbarizma, njëri ndër njëri të shndrohet në bish. Tregon as si ka qenë, si ndodhi që u futët në burg, sepse është mos të marrim këto 5 minuta të emisionit. Shikuesve tani intereson të dinë se si është jeta e një të mbjetuare nga këto burgje dhe këto pretime që keni pasur në luft, pra luftën e përjetuat në burg për zotit Caka. Dhe unë e disha që qyteti Gjakovës ishë shëndru një gjëkat kolektive, do të ku Gjakovar dhe kështë nxerë rja shligji, do të shqiptarët. Nësë ta përmenë një fjallit Gjakovar, po shqiptarët, do të kështë nxerë rja shligji, dhe aty u përdojnë të gjitha metodë, aty u fillu dete, varja, vrasja, thjerja, me thikës në kohet e mesjetës. Dhe një farforën në ishim si një burg gjigan, po aty sundon të pasiguria, dhuna fizike dhe gjenocidi, më të themë, se në vërë me qindrën Gjakove, me mija shtëpi u dëgjën, dyko 3600 shtëpi u dëqane, edhe pas të i së përma lezës të panë që këj povës sundë zhduhët mu, edhe e përdani me to të tjeder, fillun të hinë në për shtëpi, të vrasin, disa të i arrestojnë. Do të të pata fatin që dhënë të arrestojnë, më marë pa shtëpi si, më vranë të gjitha ta, edhe morëm në rrugën dhejtë arkivolit, ta them këshumë, për të gudzimin edhe. Kushtin po, dhe ditarin në fund dhe kësha qujtë Porta Ferrit, Serb, e Malazes. Edhe kështu, në mbëllën, në ditikonin për frishtjet e Gjakovës një avdit, atë e fillun mëse i tërtuar shtazerake, s'kishim hongë raspirë, pas e filloj rëktimi drejt 5, në 5, 2, 2 ditë, pas e shkumën Dobrave, Dobrave ndodhe ja ka të ruar, më të thëmë, gjenocidi. Sun të ka se Dobraren me atat, më ta zenit dhe o Shricit ka qeni njëtë. A i që s'ka qenë me, nga mi pa, mi përjtu ato gjithat gjenocid, gjithat u vrasje, njeri, sa do që më qeni shëndoshaj, duhet më të merru më rratë parë. Dhe në burgën e Dobraves kemi qenë dykur një noqën dhe të asë shqiptarë, plus kanë qenë edhe një 21 sërbë malazes. Dhe të gjithë ata sërbë malazes u mobilizu në armatosët. Pasi që dhe organit e burgut e dishin që burgit Dobraves du të bombardohet, se ka informoshin të se di, po ata dishin saksi që du bombardohet. Dhe në ato filleti më bardohet në ato pozicione ku ishin të vendosa armatimi rënë tanke, istikame, pasi burgi ishi rrëthuar me tri rrëth istikame, kështë civile, paramitare, police, serbe, dresh i biri, shtu që pas e filloj kja dhune tjetër e gërë 7 ore, ku fillon krimit me datën 19, fillon vrasje sporadike, edhe aty i kem pa me sytë tonë si kur gardianin bënë një gjah, se kush për vetë ma shumë shqiptarë. Do të të ishim dojtë totalisht jashtë ligjit, di se burqet e mbrojnë me komitën dokumentare, edhe një shtetë shuarë do që ataj kriminat duhet mi mbrojta. Po na u shëndrun në laborator ku fomash. Edhe masakrat ma të rëndën ndodhen me datën 19, pas e pak me 20. Të vitit? Vitit 99, pas e fillem me isteni. Me isteni o plagosa unë në Bravë, ku o vëranë diku 6 shokët mi, edhe o plagosin diku 4 të sa. Dhe thotë unë e plagosin... Qështë vitëshin ata shokët? Me qka vritëshin? Me bërshri automatiku, armë dore, dhe thotë me... A ka ndodhë me u vëranë, me pësu dikush... Vdekje me përritu nga rrahet që ju i kini poa, nga rrahet brutale për shamu, nga komandirë të burgu të përqa. Ka pas e Livanosje, do të ato që i kemi ndygju, nga rrahet shtë tronat fizike që kanë qenë, atë pasaj, si kanë dohë me ta, s'ke mujtë mi marrë vesh, se ishë rëmujë shumë e madhe. Do të atë, asë njërë për njështë nuk i kështë jetën e sigurët. Jetë a jonë ishte e bo pavlirë, ishim zirë jashtë ligjit. Do të atë, gjitha vëzhgjimorët ishin vendose nga dy rritarë, do të thëtë. Gjithë me pushë, dy blisë në perë. Edhe mërëna vonin, edhe minahës dorë, raketa dorë, zolla, mund të thënë kështu. Edhe fillun masaj barbarizmi, do të thëtë, u futëshin gardien edhe polist edhe paramilitarë në përdhoma gjumi edhe të kontazishin, do të thëtë, masakrë e vërtetë. Pasë e ndodhë i zëtë Nishi, ishte Nishi ku në ato nga bimisht e hodhë një raketë dhe aty u plagosin disa dhe vranë disa. Edhe pasë e i serbet dhe malazest edhe personeli i burgut të fillu nga dojtorit djerët e majmajthjeshti dhe ta që ishin ordinarë serbë malazest për krimet ronda.
u aktivizu në armatasin të ekipa me sytë tanë, e fillon ata pas të tine atë mirën kisën për ta fajsuar në atën. Do thotë, gjitha krimi që në bërë dëbror, jënë nga dora fashiste serbo malezeze. Ta du ta kemi qartë gjithë. E jo të jeshtës dhe me sot që shka jetë, sikur po shtetë gjë ka jetë. Pas taj, më mundun që ata që ishin plagos datën 9-18, mi evaku për mi fut në shtëpinë e shëndetit aty edhe aty fillun t'i qajnë ato dyrët e kër ishin të medikamentet për asip, po ishin, ajo është ndim provizore, po si ishin në asë kirurg, asë mjek ati, po më nësi që një farforme ju ka dhonë ndima. Pasin dodi data 22 prillit, 22 majit, ku në mëngjesin vjerit, në mënyrë spontane, kështu ishim lidhë gjithë burgosit, tha më më sfutimi në përbanese, se sërbë këshin marë kry, do thëtë më lezes, ishin të armatosin ka 5, ka 6, ka 10, rratë para hushin bomba dore, pasaj raketa dore, pasaj ishin me automatik, do thëtë nuk i zgjetin metodet, ma mesjetore, dhe i ka përdore dhe thikat edhe po. Edhe vendonë që me dalë në